Fermer, ka ardhur momenti të vini në praktikë eksperiencën që morët në prodhimin e enëve të baltës. Sfida për ju sot është të prodhoni sa më shumë dhe me cilësi enët e baltës. Do të ndaheni në dy grupe. Ester si kryefermere dhe Erandi si i përzgjedhur do të krijojnë dy grupet e tyre. Fillon i pari grupi i kryefermeres. Pas rënies së gongut do të viheni punës për të prodhuar enë balte sipas fantazisë tuaj, pra ça të keni dëshirë. Jeni të lirë të zgjidhni mekanizmin manual ose atë me korrent për veprat tuaja. Koha do të jetë e barabartë për të dyja grupet. Për dënimin dhe shpërblimin e kësaj sfide do të ketë një komunikim nga Gai. Tani, sfida fillon me gong. Hajde Erandi pak këtu. Po kemi gjonat për të bo akoma, s'kemi maru dollapet gjonat. Që shkojmë në banjo, që është kjo be? Hajde, ta zgjedhim grupin dhe pastaj shkon tualet. Po shkon tualet, po rrobat, po gjonat. Te shpërblime s'besoj unë vlla se akoma s'ka marrë të Andueli. Te merr ti Anduelin? Po. Elinarën marrë. Andrea. Po. Big Bass. Big Man. Frederik. Okej. Veni, këtë neni. Big Mama. Bra. Okej, kush është tjetri? Ylli. Ylli. 5 me 5. Hajde një grupi këte nga unë. Big Mama, Frederik, Anduel, unë edhe Ester jemi 4 bashkë. me 4, me qa 5 me 5. Ne fillim, a kemi koca këtu më? Bashkë me mua. Duhet çoheni tani se fillon Po, biri gongu do të jemi gjithë jashtë. Me tesh. Yes, bravo. Është marrë cigare? Sa u ndrova, sa u parfumosa, sa u A, Sa mirë unë s'u ndrova, s'u bona. Zgjedhëm atë me dorë, Lele. Ne zgjodhëm atë me dorë, Ester. Si? Jo, jo, do biem gjithë konsensus, nuk e zgjidhni dot vetëm pasta. Ne po zgjedhim këtë, apo jo? Këtë do përdorim. Qa do bëjmë, kështu talla dheu apo gjona të vogla? Gota? Përqishme edhe gota, pse jo? Gota. Edhe gota. Po atë biri gongu edhe... Atëherë unë këto rozët kot që i vesh, a? Vish diçka kështu. Të vesh që kominoshet unë? Vish i kominoshet. Okej. Ne po zgjedhim atë, bro, okej? Zgjodhëm atë, okej? Pa lidhe, cilin ndani kush me ka një. Me ty, me Elinarën, edhe me Syvi. A, biku me neve? Gjoj. E, e, do një. Do na Skena. Fale. Mastro, e zgjodhëm të. Nuk ka me zgjedhje. Me zgjedhje pra është. No. Nuk është me zgjedhje. Është me të zonë. Po do shto, po. Futu Riku. Vazhdo Ka Riku. lidhje personi. Vazhdo për se ra shembull, gongu. Për shembull Frederiku, nëse don ose këtu ose atje. Kuqe. Po vjen kuqe. Bash me ulu aty, dash më ulu, dash këtu, sa ta marrë unë, ulet tjetri. Një juj, një joni. Po pra, Është me sfidë, mastro. Po jo, në njerë Është ne... sfidë, mastro. A ndi- Jo, është njerë ne e mbarim pastaj ato, apo? Jo, të dyja Vjen njëri grupet. herë tjetri, edhe me kohë. Shko për Jo, jo. Ule më do, ule si këtu, me kohë. Pa, jo, jo, gjoni A mua. lam që është me zgjedhje ata, thash që e kishim ne këtu. Po si u ka ka kush ta E vendose ti, duhet biem konsensus gjithë. Konsensus Po po para. herë njëri herë tjetri. Fillon i pari grupi kryefer prit. Do fillojnë ndarjet në grupe, fillon i pari grupi kryefermeris, pas rënies së gongut do t'i vijeni Fillon i punës pari për grupi, prodhuar enë baltë. Anduel, sipas mbushë këtë me ujë. Mban gongu. Okej, okej, okej. Jo, jo, thot koha do jetë e barabartë për të dyja grupet. Po pra, po Që do mund thotë kemi me nisim radhë. Okej, njëkohësisht. tani Do fillon me me radhë. radhë, okej. Si një si një kosë, ne kena një këtu, një ashtu. Ah, okej, fillojmë ne një herë pastaj. E pra, po Fillojmë ne, mbarojmë ne, mban gongu po jo. Fillon i pari grupi kryefermeres. Maro gongu i herë. O, Anduel, Andrea, këtu, mbushë për këtë me ujë. Mbushë që këtë kofer me ujë. Prit, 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 prit. Ja, në qatë, në qatë. Që këtë, e? S'po gjeja kohën. Këtu i ke këtë. Kofën e kuqe, a? Shumë i ndjere, prit. E mban men. More. A, gono, gono. E, Gjithmonë dhe dy babal këm nej. Po ulem këtu unë, vazhdoj edhe unë këtu. Sa më shumë. Po, po, mos u vono. Jo, ula. Po, le, pak ujë t'jepi. Apo na vjen uji? Po, këtu e kam. Merre atë tjetrën ti, derdhe... Merre atë cila është e bardhë. Unë përdorsh edhe këtë spanjollën, e? Më jep një karrige, burra se. Psa ka fillu? Po, po. gara gomu. Pse vetëm një kovë ujë? Bo dy. Pse dy? Bje që shpatën në ndër? Andel, shpatën të na ketën. Që është kjo? Po që aty ndërësh, ndër këtë, shife, shpatën, ndër. Ta si dhe unë? Gjytënëm. Hapë me grusht. Hapë me grusht. Prit, prit. Ke pak të... Merre tash kështu atë gjatën vendoje ndër. Që mos të kthehet ajo. Në kopjo ne më bigos. Pse të me në kopjo? Për qef. Për qa? Për qef. Për konj. Pra si që thash, grupi i parë është Ioni, Po, po. koha është e barabartë për të dyja grupet, nëse për shembull Andueli nuk e bën dot një enë, e bën e zëm Frederiku ose Esteri që e bën më mirë. Po. S'ka problem, në se është Jo, punë nuk në ka grup. problem. Ndër, Riku. Ndër e E vendos. kuptove Baso? Jo mbi. Po që, lekë të verdhë. Bravo. Do të bëjmë dy dy shumë, do bëjmë një. Një grupi këtej, grupi andej. Të s'punojnë ndër me këtë, se s'din. Në favor me këtë. Prit se do të bëjmë ndryshe këtu. O sa ma shumë, e? Hmm? Do të ba sa ma shumë. Sa ma, apo cilësore. Sa ma shumë atë se për cilësi e kena pa ne gjithmonë. Po. Kush ka ba ma shumë, ka fitu. Hit zira të rregull është. Hmm? Zira, rregull është. Jo, jo me zero. Mos guxo ti të Për dhe Linara të gjitha po të doj. Biciklet, do në i ashtu golden? E kësha pi gojtë një po. Fute, fute pak aty marrë në. Jo, faleminderit. Frederik, do gjë? Ku janë ato vrimat? Mam? Po, Yll? Jo, faleminderit shumë. Andrea? E. Basta. Faleminderit, jo, kam. Është bëhet e. Qyre, arrum, kolacion. Kush do provoj, për të provoj? Unë ta bëj, i bëj ma... Edhe unë e bëj një. Se bëra shumë bukur di. Po vetëm sasi. Bëj se sa goni këto. Ti a ke drejt bësh? Goni këto. Ester, a ke drejt bësh ti? Ta kam, po, po. Po, i ka bë goni di. Po. Jo, të betohem e ka bërë leckën në fund. Veç se ju keni na këto. Pa di më. Edhe ty ta ka mu Frederik pak. Pyete se po shifte basta, a ishte ashtu. Fredo, edhe ty ta ka mu pak. Po do të pyet, unë di që unë isha i këtu. Po ti e peshe Hajde Riku, unë muhabetet, bëje. Bëje, bëje, bëje ti. Po. Mirë, bëj gjitha ti Frederik. Jo, po pse po i bëjmë në gjitha? Po bëj gjithë cilin vetë. Ti bën mirë. Bravo Andrea. Jo, më morë, në paketë me dhe Aty e kam dhe unë. Duhet e lecka rrik. Të të mori herë. Ta bëj një kështu herë. Po, unë mund të kem një leckë. Dhe i thehet shumë hollë. I thehet, dhe i kështu. Keni ju. Se hollë. Ke leckë, do leckë ti, Andre. Po të ma jep jam. Mirë. Mirë do të. Jo, jo, një tjetër. Jo, ah, okay. Duhet të më po. Ma, ma, ma. Pre. Pre, pa. Jo. Është e person. Është e lagur. Me thikë. Shumë me thikë. Është e lagur. Forca që bë. Në nga pukemi. Mashkull. Vën aty lale.